Shumë e shumë jo, nuk është dëshira ime. Ke dëshirë shpirtërore tënde, por realiteti nga dëshira në ngjyra Po pra, në qoftë se duan dhe që të vërtetojmë këtë, do ta bëjnë apo jo. Ti ke Berishën që mëngjes thot një gjë, në darkë thot një gjë tjetër, në drekë firmos një gjë tjetër. Po pra, po për t'ia dhënë Ornelës përgjigjen që pse po pra, nuk bëhet, po nuk bëhet se nuk duan Ornela. Nuk duan. Dhe kur mungon vullneti politik, nuk mund të ketë një dakordësi. Alesia, a keni vullnet ju të rinjtë? Po ne kemi vullnetin, po s'kemi... Se s'e bëni ju? Po pa diskutim, unë kam folur gjithmonë. Ça i ka takuar pjesës time si vajzë re? Ça ju pengon ju të bëheni bashkë, edhe t'i rrëzoni këta, sa do të fort ta kenë vullnetin ata? Ose mos e paçin vullnetin fare? Jo, jo, Ça ju pengon juve? Këtu mungon vullneti politik i klasës politike, cilët sot kanë Po nuk do t'ju vijë asnjëherë vullneti moj Alesia, nuk do vijë ai vullneti. Vetëm do duhet marrin kryqin e tyre, sepse e tregoi reforma e zgjedhjeve të kaluara. E donin votën e diasporës ata? Të gjithë dilnin thoshin jo nuk bëhet dot se s'janë facilitetet. Po pse u bë? U mblodhën 21.000 firma, u dha vendimi i Gjykatës Kushtetuese, u realizuan. E tha ai. Jo, jo, ai në fillim nuk e tha. Ai e kishte menduar që para 5 vitesh ti akoma vazhdon.